22:01, jemi drejt për së drejti, jemi në këtë të mërkurë të datës 15 maj. Miq, zonja dhe zotrinj, mi mbrëma mirë se jeni sintonizuar me mua, ne do të qëndrojmë si çdo mbrëmje rreth 60 minuta me miq të ndryshëm, panele të ndryshme dhe me tema të ndryshme. Për çfarë do të fokusohem në hapësirën e parë, në 30 minutin e parë. Arti, besoj se e dini, është një nga magjitë e pakta, nga ato gjërat e vogla që mund të mbledh së bashku në njerëz të gjitha gjinive, kombeve, besimeve, orientimeve të ndryshme, po pse jo edhe gjuhëve të ndryshme. E ka bërë që në lashtësi dhe vijon ta bëjë edhe në shekullin e 21. Vetëm arti i vërtet mund të depërtoj dhe të frymëzoj rrugën e ndryshimit. Brenda këtij universi të madh, ne kemi dhe artivizmin, që është përdorimi i artit si një metodë jo e dhunshme për të ndryshuar mentalitetin, të depërtojë në ndarje dhe të përballet me probleme të mëdha përçarëse dhe sociale. Ka vendosur ta bëjë këtë të fundit, pra këtë tip arti, dhe do guxim, e para do talent dhe e dyta do guxim të bësh një art të tillë. E pra ka vendosur ta bëjë Antoni Karagjoski, në ky 26 vjeçar Makedonas, i cili për shkak të asaj që quhet homofobia tipike ballkanike, detyrohet të lëjë vendlindjen e tij dhe të stacionohet prej vitesh në Holland. Ekspozita me cilën Antoni mbrin në Tiranë quhet thjesht kultura e poshtrimit. Antoni përdor artin për të thyer stereotipin. Antoni përdor artin për të bashkuar të ndryshmit brenda çatisë së madhe të mesazheve që lëshon arti i tij. Por Antoni Karagjoski do të ishte i vetëm dhe do të kishte një mision të pamundur për ta zhvilluar këtë gjë, nëse nuk do të kishte në krahët e tij një mik, një shok, një bashkëluftëtar. Nëse nuk do të kishte Arbër Kodrën, një aktivist i linjës së parë në mbrojtje të drejtave të LGBT-s. Kodra është themeluesi i OMSA, Open Mind Spectrum Albania. E njohim, është një djalë i guximshëm që u ri përballë ekraneve, përballë mikrofoneve për treguar botën e këtij komuniteti. Ata kanë mbritur, unë i them mirëmbrëma, fillimisht Antoni Karagjoski, mirëmbrëma Antoni. Nice to meet you. Arbër Kodrës, miku im i vjetër. Mirëmbrëma Arbër. Antoni, ti e ke quajtur kultura e poshtrimit. Pra, a mund të mendojmë ne se poshtrimi ndaj komunitetit tuaj është tashmë kulturë? Pra një kulturë në sistem? Pse shkruar? You called it culture of humiliation, your exhibition. Can we say it now that it's a culture to humiliate still nowadays? Yes, absolutely. I think since I'm back in this region, because I left Macedonia 5 years ago, I'm back in this region and I see that bullying, which is the campaign of my artivism, it's growing even more thanks to the growth of social media, especially nowadays. Sigurisht që mendoj kështu, duke qenë se dhe fushata që unë bëj, fushata e artivizmit, ka të bëjë me bulizmin dhe bulizmin në internet, dhe është akoma i pranishëm dhe në ditët e sotme. Arbër, po, qëndroj pak te artivizmi, cila është sot fuqia e artivizmit, dhe sa e rin kë linjë arti të zbusndarë dhe të amortizoj përçarje? Arti është një formë që gjithë na bën të mendojmë. Na bën të mendojmë dhe na e zbut pak më shumë çështjen dhe situatën ashtu siç është. Kur shfaqem, kur për herë të parë proponoja për ekspozitën bashkë me Antonin, kam marrë nga të dyja llojet e feedbackeve, po feedbacku më i mirë ka qenë ai pozitiv, sepse e kanë parë nga një formë më e ndryshme dhe çdo njeri mund të gjejë veten, ha? Okej. Antoni, cila është sot fuqia e artivizmit? Sa e rin ose më mirë të themi, çfarë ka ekspozita, me çfarë mjetesh luan ajo? Cila është goditja që jep? What is the power of the artivism and what is your exhibition about, if you can say it? Well, the power, that's why I love the word artivism, because art, and especially artivism, is using activism as through the arts as a non-violent method for breaking down stereotypes and discrimination, because everyone can relate to art. And my exhibition is creating awareness against bullying and cyberbullying based on sexual orientation and gender identity, which was inspired by my past growing up as a young homosexual in a conservative country like Macedonia.
Është i pranishëm thot dhe duke qenë se ekspozita ime fokusohet më shumë tek bulizmi dhe pulizmi në internet, i cili akoma është i pranishëm dhe është historia. Kjo është pjesë e historisë time. Çdo gjë janë të gjitha ato postera, ato punime. Do i nuk e parë në ekran pamjet nga ekspozita e sotme hapur në orën e dhe çdo fotografi, siç e shikoni, është pjesë dhe tregon një nga historitë gjatë jetës së Antonis derisa ka shkuar të jetojë në Amsterdam. Është arbër aktivizmi një mision i vështirë, pothuajse i pamundur, veçanërisht në disa vende të Ballkanit, por dhe jo vetëm, në disa vende të tipit Gjeorgji, Turqi, Palestinë, në ku oqeani i homofobisë është i frikshëm. Është e vështirë. Në fakt Antoni e ka shfaqur ekspozitën e tij në vendet që përmend dhe me shumë vështirësi dhe me homofobi, mund ta them, por ka qenë pak më duke qenë si formë më e zbutur dhe njerëzit e mendojnë pak më ndryshe. Dhe Antoni për shembull do shkojë e ka shfaqur dhe në Azerbaijan, was your last exhibition? Yes. Then Azerbaijan, how was it in Azerbaijan for you? Well, I don't know if you follow the situation of the LGBT community in Azerbaijan, what's happening, especially after the crackdown that the government did in 2017. But it was received quite well, and many people got inspired by it. But again, even though if you inspire people in this kind of difficult countries, it's always an issue. Vende me shumë të vështira, edhe pse njerëzit inspirohen dhe marrin inspirim dhe është pritur shumë mirë, por është janë vende që janë shumë të vështira për komunitetin LGBTI. Dhe mezi pritë ndonjëherë. Antoni, pse shkon pikërisht në toka të tilla të minuar? Why do you go exactly to this kind of places that are of risk? Because I think it's necessary to go to these kinds of places where there's no human rights, let alone LGBT rights. And as I said, that's the power of the artivism. It's breaking down the stereotypes, but in a very non-violent method and in a slow method, but it's slowly changing the mentality through the arts. Prandaj po them, pse e them që fuqia e artivizmit cila është, sepse i thyen këto barriera, i thyen këto stereotipe, këto mentalitete. Dhe mua prandaj dua të shkoj në ato vende që nuk është prekur dhe janë vende që të drejtat e njerëzit nuk respektohen as shumë, drejtat e njerëzit personave LGBTI gjithashtu. Antoni, jam kurioz, Gjeorgjia apo Turqia, Palestina apo Shqipëria, Azerbajxhani apo Maqedonia, ku je ndjerë më të siklet? Which of this country that you mentioned had you felt not very good and not very good during the exhibition? Not very good. Or at risk, at least. I will have to say Azerbaijan. Azerbaijan. I will have to say Azerbaijan. Why? Because of as I said, the government is basically hunting down LGBT people right now. Sepse ka një qeveri që nuk I do personat. And it's always very difficult because I am exposed there, because my campaign focuses on bullying. Dhe unë jam I ekspozuar atje sepse based on sexual orientation, so fushata ime është bazuar në orientimin seksual dhe në identitetin gjinor, dhe sigurisht që ka një bum për ta dhe gjithmonë ka tërheq që mos jetë mirë. Exactly. Arbër, kultura e poshtrimit, ekspozita për shembull në fjalë, vjen një herë në vit. Çfarë duhet bërë? Çfarë duhet bëni ju? Çfarë duhet bëj shteti? Që nga kultura e poshtrimit të kalohet në kulturën e pranimit. Dhe në ditët e sotme ka akoma bulizëm dhe bulizëm në internet, që dhe vete e has për ditë, por ne kemi një mbështetje, është një lëvizje 10 vjeçare tashmë, ka një mbështetje, edhe pse akoma nuk janë zgjidhur të gjitha gjërat, nëse mund ta them kështu, por ka akoma shumë për të bërë. Ka akoma vërtet shumë për të ndryshosh mendjet dhe zemrat e njerëzve do kohë. Exact. Antoni, dua një përgjigje të sinqertë. I want a sincere reply now from you. Okay. Përse braktisët juve betejën tuaj dhe nuk preferuat të qëndronit si shumë si vëllezër tuaj në Maqedoninë e Veriut, por zgjodhët të shkonit në Ateun e Why did you leave your country and you didn't want to stay there to continue the battle for this cause, and then you left for Amsterdam? Well, to be honest, my life was threatened. I almost got killed on the streets. Random people just attacked me. And I didn't want to live in fear anymore. And I just wanted to live my normal life and be who I am.
without any judgment, without any prejudice, and not to think constantly if I go out that something will happen to me. So I got really tired of living in fear. Isha I kërcënuar me jetë dhe kisha frikë të jetoja, më gati sa s'më branë në vendin tim. Dhe për këtë arsye unë vendosa ta lija vendin dhe se nuk mund të jetoja dot më në atë vend. Dhe u zhvendosa në Amsterdam nga ku mund të jetoja atë që vërtet unë isha. E kisha shumë vështirë të jetoja më në atë vend. Ju e banonit në Shkup? Where did you live? In Skopje? I am from a small town called Prilep, but I also but I lived in Skopje when I was studying architecture there. Po kam jetuar në Shkup kur studioja Kjo arkitekturë. ndodhi sa vite më përpara? How many years ago was this story that you mentioned? Almost 5 years ago. Para 5 vitesh. Sot pas 5 vjetëve, nëse rikthehesh në Prilep, njerëzit janë më ndryshe? When you go this nowadays, after 5 years in Prilep, how are the people in Prilep? Are they To be honest, towards me especially, they are super supportive now. I was just there 2 weeks ago. We launched the first queer film days in my hometown. Të them të drejtën, tani kur shkoj, janë vërtet suportues dhe më habitem nga kjo gjë. Nga vjen kjo? And how this support, where does all of this support come? I don't know, I think it comes from the moment that I just stayed true to who I am and I just expressed myself without any fear anymore because I felt safe finally living in Amsterdam. And it was very beautiful to see that the cinema that we did, the queer film day, was filled with all of my high school friends that actually bullied me. So they came and support me. Të jemi sinqert, mendoj se kjo vjen nga fakti sepse jam I vërtet tani me veten time dhe jetoj më I qetë dhe më I sigurt, duke qenë se kjo siguri më vjen dhe nga vendi dhe ku jetoj. Por u habita se gjatë këtyre ditëve që bënim aktivitete në Prilep kam pasur njerëz dhe miq nga shkolla e mesme, ata njerëz që më shkaktonin bulizëm kur jetoja atje para 5 vitesh. Mirë, it's good news. Yes, I was completely surprised as well. Kujt ja dedikoni këtë ndryshim, të metamorfozë të komunitetit? To whom you dedicate this change of the community in there? Janë bërë Maqedoniasit më europian, janë bërë më tolerant. Can you say that people in Macedonia are more open-minded or tolerant, or what is happening? Slowly, I think now also with the change of the government, people are slowly becoming more open-minded. I mean, it's always going to be a long process to change the mentality of a country like Macedonia, but I see a big change. I work with young people now with the big project that we are doing in the Balkan region, and the way they think, these young people, the way they think towards LGBT or human rights is way advanced than when I was there 5 years ago. Të them të drejtën, avash avash po ndryshon dhe ka ndryshim, do kohë që ndryshosh mentalitetin e njerëzve, por shikoj të paktën të rinjt dhe rinia po ndryshon mentaliteti I tyre, mënyra se si I qasin gjërat. Për këtë jam I lumtur thotë. Nisur nga këto historitë e Anthony Tarber, ka përshtypjen se ne jemi më mirë pak si Shqipëri. Jemi më mirë. Të paktën ti nuk je kërcënuar me jetë. Deri tani. No, s'marrë kur nuk ndodhi. Ti do thotë jemi më mirë, jemi një hap më përpara. Kjo vjen nga fakti që ka punuar më shumë në shoqërinë civile, qeveria, apo jemi si popull më tolerant. Ke një analizë tënde? Shqipëria, duke qenë se unë kam qenë në bordin e një organizate më të mëdha në Ballkan që merret me komunitetin LGBTI, organizata ERA. Shqipëria ka dalë nga vendet më të mira në fakt. Për sa I përket ligjeve, vërtet ka ligje që janë në letër, por shumë mirë që janë, sepse implementimi lë për të dëshiruar, por dhe jemi, e di si është puna kur flasim më shumë për çështjen, atëherë dhe mësohet çështja. Dhe vërtet mund ka njerëz që është më mirë që ne t'i kuptojmë të tjerët sesa të na kuptojnë ata neve. Kemi më të lehtë më saktë t'i kuptojmë, sepse ndryshimi do vi avash avash. Sigurisht. Të ka lindur ty ndonjëherë ide për të larguar në formën e një revolte siç Anthony e bëri 5 vjet përpara? Në formën e një revolte, për moment fuck ju të gjithëve, po ikin në një vend normal ku jetojnë normal. E ke patur këtë dilemë? Edhe e kam pasur, e them, edhe pse për momentin jam duke luftuar që ndryshoj çështjen në vendin tim dhe më vonë nuk e di nëse do ikja apo jo, por akoma jo. Anthony, nëse Prilepi jot do të eci me hapa më të mëdha, e ke menduar ndonjëherë të rikthesh në provincën tënde? If Prilep will change with big steps, did you ever think to come back, to live in there?
To be honest, never. No, never. Never. After After experiencing so much in these past years and going to these countries that you mentioned, it's just, and living in Amsterdam it's Në gjithë këto impossible. vende që ti përmende që unë vërtet kam pasur eksperiencë, por dhe të jetoj në Amsterdam, si e them, është e pamundur që unë shkoj të kthehem në Prilep mes kaq kohe. Cili do të jetë stacioni i radhës i ekspozitës? Where will be the exhibition now? Which is next? Which country? I have no idea. I have no idea. Maybe it will Nuk e kam be ide. because on Monday I'm going back to Azerbaijan and we're going to launch the first LGBT film festival there. So maybe I will bring it again to Azerbaijan in a bigger scale, but for Në now, javën I tjetër don't do know. ikin në Azerbajxhan sepse i do hapim një festival filmi dhe mendoj se do ta çoj edhe një herë në Azerbajxhan, po akoma nuk e kam vendosur sepse dua ta bëj më të Antoni, madhe. Azerbajxhan, Turqi, Palestinë, Shqipëri, dhe asnjëherë nuk e ke menduar ta hapësh ekspozitën në zemër të Prilepit? Did you ever think to open the exhibition in the heart of Prilep? Maybe one day. I opened it in Skopje 2 years ago, I think, and but Prilep, maybe. E Why hapa not? para Why dy not? vitesh, por Yeah. në Prilep ndoshta. Arbër, si jemi sot, në raport me, flas, ne, juve ne, në raport me 5 vite më parë, këtu në Shqipëri. Ka ndryshim, ka goxha ndryshim. E ndjen e prek, Po, është ka ndryshim i goxha ndryshim. sipërfaqshëm, është ndryshim i imponuar, Jo, nuk është i sipërfaqshëm. është ndryshim i sforcuar, si e. Jo, është një luftë që vjen vetëm nga ne aktivistët. Shumica thonë mbështetja ndërkombëtarëve, mbështetja ndërkombëtarëve është shumë e rëndësishme, por jemi ne që jetojmë në vendin tonë që do ta sjellim ndryshimin. Nga 5 vite e tani, domethënë janë bërë shumë ndryshime, po flas jo vetëm nga ana e legjislacionit, por edhe nga ana e mentalitetit se njerëzit mësohen dhe kuptojnë që ti je një njerëz si gjithë të tjerët, nuk ke pse dhe po ishe i vërtet me veten tënde pastaj dhe kur kostot janë tepër të larta, por rëndësi ka që ky është mesazhi që dhe që unë jap, ti je i vërtet ashtu siç je. Nuk ka të bëjë ndonjëherë as orientimi seksual, as një lloj gjëje tjetër, por me gjithçka në jetë ti jesh ashtu siç je. Ti flet me kaq lehtësi kur flet për Tiranën, si është gjendja, të themi, në qytetet e tjera, sepse juve nuk jeni vetëm në Tiranë. Absolutisht. Si është një person i LGBT-s për shembull në Vlorë, në Lushkë, në Kukës, në Është i mbyllur, është i ndrydhur, nuk është Tirana, nuk është gjithçka. Një pjesë e madhe e komunitetit jeton në Tiranë. Por unë vetë kur dal në rrethe, domethënë ti shikohesh me një sy tjetër, ëh. Domethënë imagjino sa të shtypur janë se për shkak të diskriminimit, bulizmit dhe shumë gjërave që mund ndodhin. Okej, e njëjta gjë në Maqedoninë tuaj, Antoni, pra Shkupi është më ndryshe se sa Kërçova, se sa Tetova, se sa Prilepi. In your perspective, what do you think? Is Skopje different from Prilep or Tetov or other cities that Yes, are around? absolutely. Skopje is becoming more, in a way, more open-minded than the smaller cities, and many of the young people are just migrating to the capital, and I think that's why somehow the youth is gathering more in the capital, and I see quite a big change also with cultural activities also regarding the LGBT community. It's growing bigger, but it's just centered in the capital, unfortunately. Është shumë ndryshe, Shkupi është më open-minded dhe po bëhet akoma më open-minded nga të tjerët, nga qytetet e tjera, plus ka shumë aktivitete kulturore që ndodhin dhe shumë gjëra të tjera që kanë bërë më ndryshe nga të tjerët. Por dhe ajo është hapur avash-avash, po vendet e tjera, qytetet e tjera vetë për çfarë kjo është e vështirë. Antoni, do të rikthehemi edhe një herë titullit të ekspozitës, sepse kam disa rezerva personale. E ke quajtur kultura e poshtrimit. Pra ke një lloj vetëfaqësimi me këtë titull, a mund të ta kishe quajtur kultura e betejës sonë, kultura e luftrave tona, ose pse zgjodhe pikërisht kulturën? Pse kërkon ta pranosh përmes ekspozitës? About the name of the exhibition, why did you choose culture of humiliation? For example, why did you choose another name like culture of the battle that you had? What made you choose this kind of name? Actually, that's a very interesting story because I was living in Slovenia at that point before I started my exhibition, and I was listening to a TED talk that Monica Lewinsky gave about bullying and cyberbullying, because Monica Lewinsky was the first person in the world who got cyberbullied in 1998, and then she talked about her experience, which I got quite familiar with my own, and then she just mentioned the world culture of humiliation, and then it just got into my head.
And that's how Jetoja I në created it. Sloveni atëherë thotë një TED Talk show i Monika Lewiskit në 1988 që kishte dhënë, duke qenë se ishte një nga personat e parë që ka mësuar bulizëm kibernetik në internet dhe përmendi fjalën kultura e poshtërimit dhe prandaj dhe në atë periudhë po e bëja dhe ekspozitën, thotë, po punoja dhe më tërhoqi shumë ky emri që ishte fiks me situatën që unë kisha jetuar. Dakord. Arber, 17-a parashikohet një... 18-a. Parada e zakonshme e përvitshme? Parada, po, të parkurinia në orën 12. Ka një element të ri? Do jetë një Pride Park që e kemi quajtur, do jetë tek parkurinia, ku do ketë dhe organizatat tjera dhe mbështetës të tjerë, jo vetëm nga organizatat LGBTI, por edhe organizatat tjera në fushën e drejtave të njerëzit, dhe do bëhet një marshim pastaj në për bulevard. Do të jetë aktivitet lokale apo do të jetë rajonal apo lokale, sepse është organizuar nga organizatat lokale, por do ketë dhe aktivist ka rajoni. A do të ketë aktivist? Patjetër, po. Si është situata në rajon? Në vendet ballkanike, në këtë provincën tonë të Ballkanit, kush është një hap më përpara? Kosova, Maqedonia, Shqipëria, Bosnia, Malizi? Shqipëria, jemi një hap më përpara. Jo se unë jetoj në Shqipëri, po është fitore e madhe të mendosh. Po ka akoma për të bërë. Tani të mos kërko, kene të heqim paralele me Hollandën. Jo, absolutisht, se i duke qenë se jemi dhe një vend i vogël, dhe një vend... Thua ka akoma, ke një stek tënden për shumë që thua, wow, këtu jam okej. Këtë quan ka akoma, do më cila do t'ishin po ka akoma sepse ti del akoma i friksuar në rrugë, ka njerëz që dalin akoma të friksuar në rrugë. Dakor, pra, po vetëm në Londër dhe në Amsterdam nuk dalin njerëz të friksuar. Jo, ka dhe vende tjera. Ka dhe vende tjera që dalin? Rom, Milano, Ka që janë dhe hapur akoma, po, absolutisht. Kjo është ideja që ti mos pësosh bulizmin, diskriminimin që ekziston akoma në ditë e sotme. Okej, si do të arrim ne t'ja heqim nga truri aty që po na ndjek tani këtë historinë e bulizmit? I cili t'ja heqim në atë masa që kur takoj njërin prej jush, në rrugë, në pallat, në shkallë, në dyqan, në kinema, i thot, hey, black, how are you? Si do t'ja prej? Edukimi është, edukimi. Edukimi duhet folur, duhet i edukosh njerëzit. Unë e them gjithmonë, populli duhet edukohet dhe të marri akoma... Dhe tradita, Arber. Tradita, po, janë dakord dhe me tradita. Një fund oriental, historia... Jam dakord dhe me traditën, po si që thashë më përpara është më thjesht, dhe është më thjesht për ne t'i kuptojmë ata që s'na kuptojnë, dhe t'a bëjmë më të lehtë se sa ata neve. Cili është segmenti i popullsisë, të themi në Turqi, në Palestinë, në Azerbajxhan, ai më konservatori, Anthony? What do you think is the most conservative population in all of these countries that you were? Well, to be honest, it's all of them. It's all of them. Ka një element në gjithë të vendet që unë kam qenë. Because in most of them, big part plays religion, of course, and that makes it... Sepse luan një rol të veçantë feja në këto vende. Yeah. Okay. So, all three or four, it's Azerbaijan especially is... Sidomos Azerbajxhani. Yeah, Turkey, not to mention Turkey. Turqia pastaj. Of course, Palestine, Middle East. Palestina, lindja mesme. It's super conservative. Vërtet konservative. Unë thashtë në fillim, artivizmi është përdorimi i artit si metodë jo e dhunshme për të ndryshuar mentalitetin, si metodë që të deportoj në zvoglimin e ndarjeve dhe të përballjeve. Anthony Karajovski e bën me guxim këtë gjë për shumë vitesh. Është ekspozita e tij që udhton nëpër vendet që unë do t'i quaja vende të minuara. Të vendosh në Palestinë apo në Turqi, o pse jo, nëse doni edhe në Shqipëri apo në Azerbajxhan. Dhe ai ka guximin e njeriu që mund t'ia dalë. Nuk është i vetëm, ka një grup njerëzish, njërë për cilve është Arber Kodra. Miku imi vjetër, cilin falenderoj që ishe mua sot. Falenderit shumë. Anthony, thank you very much. Thank you so much for having us. Dhe komplimentoj publikisht për çfarë po bën. My compliments for what you are doing. Dhe të uroj rrugë të gjatë. And I wish you big success. Okej, ne stopohemi këtu, 25 orë këto momente. Idhem një hapësirë të shkurtër publicitare për të rikthyer me një kampion të ndryshoj dërsisht atmosferë. Tani është një minutazh kampionësh, kush është dhe për çfarë kampion, zot Gasi. Ka publicitet.